libri kirurgia speciale, vjen përlexuesi nga autori doktor shkencave politike Skënder Topi, profesor asociuar doktor Ilja Manziku dhe Albana Çela. Ky libër është përgjigje në kohë një përmbajtje e nevojës dhe hetjes për dijet e infermierëve të lartë në fushën e kirurgjisë dhe të formimit profesional të përgjithshëm. E reja që spikat dukshëm në këtë libër është informacioni plot mbi problemet e kirurgjisë të para në këndvështrim teorik e praktik, fulumtimi një literature të gjërë bashkohore, i dha mundësinë autorëve të përzgjedhin dhe të paraqesin mendimet më të reja dhe informacionin më të mirë, por dhe më të ri të kësaj fushe. Libri prezanton një zyrë konceptesh, idesh, pikpamjesh, këndvështrimesh dhe të dhënas, pak ose as pak, të njohura më parë nga infermierët e lartë apo dhe nga pedagogët dhe studentët i mjekësisë. Nxitoni ta bëni tuaj këtë libër duke klikuar në free.fiz ose telefononi në numrin e telefonit +41 79 46 95 036.